Atëherë me që Jori mori përsipër të Më një minutë, mirë gzim, një minutë. Hajt. Më gjeni një rast që është dënuar një ekip një. Po. Unë e di një rast që është dënuar një ekip me pa tifoz gjithë vitin. Një, më gjeni vetëm një. Cervenos Vesa. Në Shqipëri po themo çfarë Cervenos. Në Shqipëri më. Po. Tani ne atëherë meqëse di le të ta them unë. Meqëse di atë ta them. Në 2011-ën është jashtë dënuar Laçi që kam qenë vetë arbitër, që atë u bë masakër. Por dhundaj te që ishi. Masakër, jo. U sumove ti. Jo, jo, u dënua deri në fund vit dhe minus 6 pikë. Është i vetmi rast. Atëre. Me dënimin e Tiranës, un jam shumë dakord që të dënohen. Ky është dënim ekstrem për mendimin tim dhe në momentin që është Tirana. Te Tirana di si shikoj situatën, unë di sigurt gjithë kanë marrë nga lopatë dhe po hapin gropën e Tiranës. Të gjithë. Jan shumë faktorë. Me as vetë Tirana, është shtëpia e futbollit që organizon, janë këta donatorët që rrinë nga mbrapa, të gjithë kanë kujdese me Tiranën është dënu derbi. Jo, edhe një, edhe një. Tani të gjithë kanë marrë, edi, të gjithë kanë marrë nga të gjithë kanë marrë nga lopatë dhe po hapin gropën e Tiranës për ta çuar Tiranën në gropë. Pse ç'është synimi ka ta që në Tiranë? Tani se kush është synimi përfundimtar, unë nuk e di se nuk dua ta ludoj tani me këto muhabetet e kafeneve, se ç'a thotë për kafene? Po jo, po do i marrin stadiumin, jo do bën pallate, kulla, hotele, këto nuk dua ti të, po nuk na duhet. Është slave kafenesh. Po unë në kafene e kam shuar, kështu që nuk kam ndonjë informacion. Kafene është që duhet unë verën Tiranës një minutë. Për ta marrë dikush tjetër. Po unë nuk dua t'i them këto se i kam, nuk i kam të. Po më mirë, edhe sipas kafenes mund të thuash. Dëgjoj, edhe një diçka që. Jupi avokati bëmi dhe të thotë. Nëse ti dënon Tiranës, kur ti që kur në këtë fillim sezoni e ke masakruar. Pa fush, pa këtë, pa atë. Nuk e ka masakruar se Tirana ka masakruar vetëm me këtë pjesë. Po, po, po e marr tani ja ta marrë vetëm në sekond. Jemi, momentin se ti jep stadiumin tënd, jep për koncert, akoma aty janë skela të koncerte. Jo, jo, thashë më, do të thotë do japësh në sekond. Tani, jo, jo, sekond, ti shko, fal, fal, ti shko në Lushnje, ti shko në Lushnje për koncertin e saj. Fal, çfarë kishte, çfarë kishte fushë e Lushnjës për koncertin e Cigoreto? Sa stadiumi Salman Sërmasi aty. Ti ti shko dhe di se po lutem tani, jo, se ti shko, po fal, jo, se ti shko me ngjarje. Ja, jo, ngjarje. Keci rënd e jep Tirana për koncerta. Atë e bashkia për koncerta. Kush është Tirana? Një nga ata lopat që thotë ai është bashkia. Tani, po pra të gjithë kanë marrë nga tani. Ti heqësh tifozët e Tiranës. Po do thotë, sa vetë sikur ti heqësh ti, më fal tani, sigurt ti heqësh atë pikën e fundit të oksigjenit që ka ngelur për të jetuar. Sepse është vetëm e ardhur që në Shqipëri janë tifozët. Të po them edhe të fundit fare. E dini sa është drejta, ç'a përfiton Tirana nga drejta televizive apo nga sponsor? Më thoni ç'a ka Tirana që përveç tifozëve. Kur nuk po marr studimin e gëzimit. Jemi përgatitur në rajon, ja ta them unë. Tirana përfiton nga sponsori, nga drejta televizive apo nga sponsor që ka, gjeni ju sponsor nëse ka. Diku 50 ose 60 mijë euro në vit. Ndërkohë që po ju them vetëm një diçka, jo rajoni, po marr vetëm një shembull që Rumania. Superliga e drejta televizive është 33 milion euro. E kupton ku jemi ne? Çfarë bëjmë ne për këtë? Ne çfarë bëjmë ne? E drejta televizive në Shqipëri është qesharak. Ka lidhje me këtë dyshim. Do të them një shpjegim. Shqipëri ka lidhje. Ti ja bravo. Ti ja publik shitar. Ja ishte oksigjeni në fund. Ja ishte problem. Marrë një shpjegim. Dënimet disiplinore janë një mjet për të rregulluar një marrëdhënie. Po kupton? Atëherë, neve duam çfarë është qëllimi jon? Çfarë sepse ta humbi qëllimin e gjithë. Qëllimi jon e para një që mos të përsëritet. E dyta një herë të gjitha këto janë mjete për të rregulluar që neve të kemi një herë stadium, që ta kemi kampionatin sa më fort. Do ta kemi sa më atraktiv. Do ta kemi një treg të rëndësishëm për lojtarë që diçën ekip kontar etj etj. Ku duhet të çojmë të shesim jashtë. Me këtë dënim ose ky dënim ose këto lloj dënimesh në të cilët neve luftojmë kolektivisht ata, kjo tregon paaftësi në menaxhimin e situatës. Sepse çfarë do duaj me këtë situatë? Pra një po themi, një institucion i shqetësuar, i cili ka në kujdes për përmirësimin e kësaj, çfarë do bënte? Atëherë, unë njerëz nuk kam stadium valla. Tani merre vjeni vetëm në pozicion të tyre dhe mua më duan njerëz stadium. Për ta zgjidhur të situatë, çfarë do bëj? Kamera, a është detyrim që kamera do të jenë stadium? A do të ketë kamera? Ka të drejtën të njoftoj policinë kur klubi ka dyshime që do ketë trazira. Identifikimi i atyre njerëzve që e kanë bërë atë është gjëja më e thjeshtë në botë. Se janë vetëm, e disa ishin ata që atje. 50 veta. 50 veta ishin që se 50 veta. Tirana ka gjetur vetëm ata gjetur. Ka gjetur i ka larguar këta të gjetur ata. I ka kapur policia më dy. Shkon këtu. I ka kapur, i ka kapur policia. E para një herë ti po sharon degën ku je sepse nuk po përmirëson.
gjithë gjën që neve na duhet që të kemi sa më shumë njerëz në stadium. E dyta gjë, dhe klubi ka faj nga ana vet, sepse ta marr penga nga tifozët, nga 50 vetë që janë atje. Klubi vet nuk distancohet nga ata. Pikërisht. Pra klubi gjë e parë që duhet bënte klubi, e bën çdo klub çfarë do që të ndodhi. Nuk mund të thotë veprimin nxituar, se jeti përgjegjës, veprimin nxituar. Ata 2000 vetë që shan Viniciusin, çfarë ndeshje ishte? Po çfarë thotim? Në kohën racist, ndër klubi vetë thotë, neve do identifikojmë që janë ata dhe nuk do shkelin në stadium. I do ta kjo është një gjë. Ka thënë vetë edhe këta vetë, edhe këta vetë duhet të ndihmojnë në këtë marrëdhënie, pra Tirana të distancohet nga ata dhe ata të ndërnojnë vetëm ata 2-3 vetë që janë. Dhe të tjerë në stadium me kaq gjë. Si ti klub është distancuar nga ata? Asnjëherë nuk distancohet. Edhe she, do të themi gjë Manush. Tirana dënohet deri në fund për atë që ndodhi. Që kuptohet që sigurisht e kemi thënë këtu dhe nuk zgjatemi. Kush e dënua kur na vdiq futbollistin fush? Kush e dënua? Dënua institucioni? Që s'ka defibrillator nëpër fusha, ka sot, po ti shikosh. Po mirë, çfarë do të presim që të vrihet ndaj futbollist në do presim të vrihet ndaj futbollist në fushë të tetë. Po jo, po të marrësh zërin në burg. Mirë, çfarë pas sot? Zi, pas e ashtu ti se e kish. Po bëjmë, po çfarë pas ka jurë sot? Bëjti debat. Po flasim federat, po debat bëjmë ne, po jo si federatës. Unë jam avokat. Bësh jurist. Avokat, po ti je avokat, ka ligjet në orë. Ti je avokat, po ti shkosh me rrezik. Ti datit që vdiq Duamena dhe kishë bë drejtësi jori. Po këtu kam qenë dhe kam thënë duhet dënuar, duhet dënuar mjeku i parë. Sanë që vdikja ti ku domte. Këtu, jo, jo, s'ka një dhe fare, kam qenë këtu jo, dhe kam thënë që duhet dënuar. Dhe, po të themi gjë. Këtu kam qenë. Kjo që ndodhë me Tiranën, nuk është sepse po dënohet ajo që ndodhi. Vazhdojnë dënohet Tiranën. Sa herë ka ndodhë në derbi që janë edhur, fishek zjarë, plase, dinamit që janë bre, dhe janë shtrinë tokë ropë. Ta thot ai? Në herë të parë, më shumë se aq. Ta thot ai se ai ka qenë arbitër. 5 fish. E di sa herë ka ndodhur? Se miq ma kujtoi gzimi, ja ta them tani. Se kjo dalloi nga dyert. Kishe më shumë tym. U plagosë më shumë njerëz. Çfarë kishte? Ça do të thotë kjo sot? Ku këtu? U plagosë lojtarë. Se të provojë institucionin. Jo, gabimi, gabimi institucionin. Po do të kesh. U shtrin dy portierë të fushë. Duhet të kishin bërë edhe atë. Si do të bëj? Do të jenë në çfarë do të bëj? Pra do të punoj policia, institucioni ka policia. Ajo është tani që ata nuk dëshë në vetë arbitri. Arbitri. Ora, arbitri. Po të gjatë. Po të gjatë. Ora, ti pyetja, pyetja për lera fare, duhet të vesh. Ora, pyetja është atje. Asnjë gjë s'ka ndodhur çuditshme fare. Ka ndodhur edhe atje. Pse se pa pyetje pak, është tendencioze. Po jo, ka futbollistë spektakël apo jo? Dënimi. Si mendon ti? Unë them po. Po ti mendoni që është tendencioze dhe ti? Jo, shu, po sepse kanë 100 raste që janë dënuar, mo ti si e shikon? Dënimi. Po jo tendencioze, mo nuk jo. Jo sa që po të shkem në fund. Po ka drejtë dënimi. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë të shtatë. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë të shtatë. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë të shtatë. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë të shtatë. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë të shtatë. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë të shtatë. Nuk është çfarë vrau ai po të vrasë tregon këtu si fuqin te këta të fuqin institucionale që ka klubi Tirana. Dënimi tregon se sa i brisht dhe sa pa kredi në tek federatë është ajo që po diskutonin këtu, është klubi Tirana, sepse kjo është pastaj. Jo, unë e gjykoj kështu. Ka gjetë Tiranën pa jetim të dobët. Po pra, pa shumë se këtë të thotë një të gjë domun. Sepse të mendosh që ti 50 njerëz që kanë shkuar në Lushnjë për të parë Tiranën, janë si thua faktor që dënosh ata 2000 apo 3000 apo 5000 që janë tifoz. Nuk e dënon dot federata personin se çfarë ka kompetencë, nuk e dënon. Ka kapu policia, ai që po thotë. Ka kapu policia pra. Tash i çutuaj që klubi Tirana, tani një sekond, klubi Tirana të distancohet seriozisht. Po pikërisht pra thot janë veprime pa kontroll. Dhe federata të paktën ka kusuret e veta. Të paktën të jo deri në fund kampionatit është edhe kështu. S'ka për të dhënë uli aprilit, ke parë uli aprilit. Ka qenë përpara me uliganët. Ka qenë ndjesia. Asnjë s'ka ndodhur në Shqipëri gjithë kampionatin. Si u bë pastaj ndjesia më pas? S'ka ndjesia më dhënë, dishë vetë vetë gripin që s'ka ndjesë. Në hoteli, e bise është bërë kjo avokat Vajtani pastaj Famela. Panush. Tirana është bërë si ai personazhi i golës tek prallla e kaluara, që isha i burri që këta e shtynin në fund të sofrës. E shtyn presidenca e ekipit në këtë rast, e shtyn bashkia, e shtyn federata dhe Tirana. Nga një ekip me një prestigj të madh në Shqipëri po flas. E kupton, tani e kanë çuar në fund të sofrës atje.